Po, është një kthesë e madhe, por kuptohet që ende nuk jemi në një luftë të nxehtë dhe jemi ende larg asaj. Shpresojmë që asnjëherë mos të vijë, për shkak se pasojat do t'i ndjejmë të gjithë. Një luftë mes NATO-s dhe Rusisë do të thotë luftë e tretë botërore. Dhe për fat të keq mund të jetë edhe luftë nukleare që do të vijë në pikëpyetje civilizimin botëror. Tani, çka ndodhi diçka e jashtëzakonshme në Amerikë? Për mendimin tim, asgjë e jashtëzakonshme nuk ndodhi, por shiqojmë një dëshpërim të presidentit Trump, i cili nuk ka suksese në politikat e tij. Tani ai pasi erdhi në pushtet kishte shumë premtime, sidomos për bazën e tij konservatore, të cilët e votuan për së dyti, dhe një ndër premtimet që ai e dha ishte që do të ndërpres luftën në Ukrainë. Jo se amerikanët apo votuesit e tij mërziten për miliona më të vrarë në Ukrainë, por ata nuk duan që ta financojnë këtë luftë. Dhe këtë ua premtoi Trumpi, por në fakt Trumpi është në veprimet e tij hipokrit. Pse e them këtë? Për shkak se përderisa ishte president elekt, e ndihmoi që në Senatin Amerikan, senatorët dhe kongresmenët amerikan të votojnë buxhetin për Ukrainën, për ndihmë ushtarake, dhe Trumpi kontributin e tij. Mirë po ja që tani kaluan 100 ditët e para, ai duhet të jap rezultate se çka ka bërë për këta 100 ditë, po 100 ditët kaluan, tani kaloi edhe 6 mujori, dhe ai asnjë rezultat nuk ka në këtë drejtim dhe tani duhet të ndajnë nga buxheti financat të tjera për luftën në Ukrainë dhe kuptohet që ka një nervozizëm për shkak se baza apo votuesit e tij kërkojnë rezultate konkrete. Kjo nuk është vetëm një problem çka e ka, e ka po ashtu probleme të mbrendshme brenda përkrahësve të tij, sidomos është e njoftur dosja Epstein, të cili unë sot pata mundësi që ta ndjek një pres konferencë të Trumpit, i cili foli 5 minuta edhe për çështjen e Ukrainës dhe Rusisë, dhe i shiqoja komente se çka flas baza e tij, për shkak se intervistën e kishte në Fox TV, pra ata çka e ndjekin presidentin Trump, dhe në komente se cili pyete, thotë çka u bë me dosjen Epstein, pse nuk i publikoni ato dosje, pra bazës së tij nuk intereson as pak lufta në Ukrainë, apo në Izrael, apo në Iran, ata i kanë politikat e vete të mbrendshme, dhe për ta defokusuar bazën e tij, ai tani e eskalon luftën me Rusinë, po nuk besoj që është serios Trump, këtë e them për shkak se jemi të gjithë të vetëdijshëm, sidomos ne çka e ndjekim politikën ndërkombëtare, që Amerika nuk është e gatshme për një luftë kundër Rusisë. Dhe pikërisht këta 3 vite e gjysmë dolën në shesh dobësitë e amerikanëve, për shkak se ato në çdo 3 muaj i kërcënoheshin Rusinë, jo do t'ua shkatrojmë ekonominë, jo do të dërgojmë tanke Abrams, jo do të dërgojmë aeroplana F-16, jo do t'i dërgojmë këta raketa Patriot, çka do që dërguan ata në Ukrainë, u dëshmua që nuk ka efikasitet të mjaftueshëm që ta ndërpresin avancimin e ushtrisë ruse. Dhe kjo mund të ndodhë që në të ardhmen të kemi një luftë mes tyre, por besoj që më shumë është një politike mbrendshme e amerikanëve për ta defokusuar politikën e mbrendshme me një krizë për çështje të luftës Ukrainë-Rusi, kështu të paktën e shiqoj unë, po nëse kemi kohë, ndoshta do ta shtjelloj edhe më shumë. Po, unë do doja që ti ta shtjelloje, e kam të gjithë kohën e nevojshme për ta shtjelluar, po do doja që të të bëja edhe një pyetje si nxitje, po them, në vijimësi të kësaj për të cilën po flasim. Përpara rreth 2 ose 3 muajsh, se nuk më kujtohet mirë tani, patëm një skenë aspak të këndshme në zyrën ovale në Shtëpinë e Bardhë, një debat, për të mos thënë një fjalë më të rëndë, midis presidentit të Ukrainës dhe presidentit zëvendës presidentit të Shteteve të Bashkuara. Ndërkaq, pra ajo skenë na krijoi përshtypjen se Washingtoni po fliste në emër të Moskës. Ndërkaq, pak ditë më parë kemi Jo vetëm që presidenti Trump i dërgon Ukrainës 300 milion dollar ndihma dhe municion ushtarak, por kërcënon drejtpërsëdrejti presidentin Putin edhe me tarifa, edhe me në një farë mënyre përmes pyetjes që i bëri Zelenskit, edhe me bombardim. Tani, çështja është si kalon Trumpi nga njëri te tjetri në harkun e tre muajve, të paktën në qëndrimet publike. Po, tani kuptohet që Trumpi ndikohet shumë nga këshilltarët e tij. Tani kur e përmendën atë takimin me Zelenski në Shtëpinë e Bardhë dhe kur u fjalosën ata pak a shumë, ne duhet ta kemi parasysh se aty ishte prezent edhe zëvendës presidenti Vance dhe ministri i Punëve të Jashtme Rubio. Tani edhe Vance edhe Rubio pretendojnë të bëhen president të SHBA-së. Kuptohet që kjo është mandati i fundit i Trump dhe ata përpiqen që të bëjnë të mbledhin përkrahje nga baza republikane se ata janë kundër luftës në Ukrainë dhe ata e nxitën në fakt zëvendëspresidenti Vance e nxiti Zelenskin dhe presidentin Trump që ata të fjalosen për shkak se ai e din që fiton pikë. Mirëpo kjo është edhe çështje e karakterit. Tani për Trumpin të gjithë e dinë se ka një karakter narcist dhe ai nuk mund të pranojë që të humb luftën në Ukrainë, të paktën përderisa ai është president. Ai edhe pse thonte kjo është lufta e Biden, nuk është lufta ime, mirëpo ja që u bën 6 muaj që edhe ai participon në këtë luftë dhe të paktën edhe 3 muajt e ardhme po ashtu do të kemi luftë përderisa i dërgon ende armatime. Dhe ai tani mendon si të shpëtojë nga kjo situatë. Një ndër idetë e tij ishte që të bëjë një marrëveshje për xehet e rralla, nëse ju kujtohet. Dhe këtë e arriti dhe ministrja e tregtisë e Ukrainës erdhi në Shtëpinë e Bardhë dhe e nënshkruajti atë marrëveshjen për xehet e rralla. Tani për shkak se edhe tema është aktualitet, sot ajo ministre e tregtisë do të shpallet kryeministre e Ukrainës, pra ndrohet kryeministri i Ukrainës dhe ajo do të bëhet kryeministre, pra është një shpërblim nga ana e Trumpit për marrëveshjen që ajo e nënshkroi. Pra Trumpi u përpoq ta manipulon publikun amerikan duke ju thënë ja ne do të tërhiqemi nga kjo luftë, mirëpo do t'i marrim xehet e rralla, po si duket nuk u bindën baza republikane, votuesit, ata nuk duan asnjë lidhje të kenë me Ukrainën, dhe kuptohet që nuk ka asnjë xeh të rrallë. Të gjitha ato xehet e rëndësishme janë në, në pjesën që do t'i okupojë Rusia, pra de facto është një manipulim i radhës. Tani çka përpiqet të bëjë Trump me këshilltarët e tyre? Ata përpiqen që fajin t'ia fugin Evropës apo Unionit Evropian. Ata thuajnë që ne vetëm do të kemi profit nga kjo luftë për shkak se do të prodhojmë armatime dhe do ta shesim përderisa evropianët, sidomos Gjermania, do të paguajë për gjithë armatimin. Me këtë pajtohet edhe Unioni Evropian. Kisha edhe një video më herët, i, i shpjegova arsyet, për shkak se Gjermania e shfrytëzon këtë luftën në Ukrainë që të bëhet përsëri forcë ushtarake, për shkak se pas luftës së dytë botërore, ata janë të kufizuar. Qartë. Dhe e di që edhe Fran, Franca edhe Anglia kanë bomba atomike, përderisa Gjermania nuk ka bombë atomike dhe kemi shenja se Gjermania kërkon tani të formojë edhe bombën atomike. Këtë po ashtu e kemi nga Agjencia Ndërkombëtare për Kontroll Nuklear me qendër në Vjenë, të cilët dha një raport se Gjermania ndoshta pretendon ta prodhojë bombën atomike, po jo vetëm atë, të ketë një ushtri të fuqishme. Dhe mbas të dhënave të fundit do të hyjë ligji për detyrim ushtarak për të gjithë shtetasit gjerman të ri, do të duhet të shkojnë në ushtëri. Pra, Gjermania e shfrytëzon këtë luftë që të bëhet përsëri forcë e vërtetë ushtarake, përderisa e dim që është forca më e fuqishme ekonomike. Do do vim do vim tek Gjermania. Do vim tek Gjermania, e kam e kam në pjesë. Po, po vetëm ta përfundoj mendimin, tani çka është plani i Trumpit? Plani i Trumpit është që kur do të kemi kolaps të frontit në Ukrainë, të ushtrisë ukrainase, të cilët do të tërhiqen për shkak se nuk mund më presionin nga raketat ruse ta ta durojnë për shkak se edhe kanë shumë humbje të ushtarëve, ai do t'ua hudh fajin, Trumpi do t'ua hudh fajin evropianëve apo konkretisht gjermanëve, do thote kjo nuk ishte lufta ime, ishte lufta e Biden, ne vetëm profituam nga kjo luftë, përderisa Gjermania ishte ajo dhe Evropa ata të cilët e humbën këtë luftë. Dhe kështu që ai mendon se do të mund të dalë nga kjo luftë pa u turpëruar. E sa i takon tarifave ndjesë 100% që ai ka sërish ka kërcënuar Putinin për mallrat ruse, a bëjnë sens këto apo janë në kuadër të gjithë asaj për të cilën ti po flet tani? Jo, këto janë nonsens. Pra nuk nuk ka asnjë kuptim për shkak se nuk kanë marrëdhënie tregtare po, SHBA-ja me Rusinë. Pikërisht. Ne e dimë që janë sanksione të vetmen për shkak se për shkak të agjendave të ngrohjes globale, SHBA-ja filloi mos e pasuroje uraniumin. Po. Dhe ashtu që teknologjia e tyre për shkak se nuk bëjnë investime, tani kanë harruar edhe ta si bëhet pasurimi nuklear, për shkak se teknologjia ka ndryshuar, dhe ata të gjithë pasurimin, uraniumin e pasuruar e marrin nga Rusia. Dhe nëse i bëjnë tarifa Rusisë, ata vetë do të duhet ta paguajnë rrymën më shtrenjtë dhe do ta dëmtojnë ekonominë e tyre. Kuptohet që gaz nuk i shet Rusia Amerikës, naftë nuk i shet dhe vetura nuk i shet, pra nuk ka nuk është në një nonsens, pra është një manipulim i radhës. Mirëpo çka pretendojnë disa senatorë, nëse e keni ndjek është, është një senator i South Carolina Graham, i cili ka propozuar një ligj që ata çka blejnë naftë dhe gaz prej Rusie, në këtë rast mund të jetë India apo Kina, ata do do t'u vënë tarifa 500%. Pra ata përpiqen që ta ndalojnë Indinë dhe Kinën të blejnë naftë prej Rusie, mirëpo edhe kjo nuk është se mund të të zbatohet për shkak se si është e mundur mallrave kineze dhe indiane t'ju bën tarifa 500%, pra nuk ka asnjë logjikë, në atë rast Kina nuk do të eksportojë mallra në SHBA, dhe nëse Kina nuk eksporton mallra në SHBA, përderisa SHBA-ja nuk ka fabrika që të prodhojë sendet esenciale, atëherë do duhet ndoshta edhe atë 500%-in ta paguajnë më shtrenjtë, për shkak se nuk kanë alternativë tjetër. Pra në çdo aspekt që ta marrim në aspektin ekonomik janë nonsens dhe janë vetëm manipulime për bazën e tyre të votuesve. Qartë. Ti kishe për të thënë diçka në lidhje me me luftën apo e shpjegove? Tani lufta si si fronti nëse e marrim po. pa, në përgjithësi, jemi në 3 vite po. e gjysë. Po. Tani unë e kam bo video prej ditën e parë kur kam filluar po. këta luftime, e kum pas këtë qëndrim që e kam edhe sot, për shkak se nuk nuk jam ndikuar nga nga propaganda e mediave se fjala Ukraina do ta fitojë këtë luftë dhe Rusia do të humbet ekonomia, sanksionet ekonomike do ta dëmtojnë Rusinë, edhe për shkak se edhe e njoh mirë Unionin Evropian. Tani ne e dimë që sanksionet më të mëdha Unionit Rusisë i bëri Unioni Evropian. Tani e shpallën të 18-tën sanksion kryeministra apo kryetarja e Komisionit të Unionit Evropian kundër Rusisë. Mirëpo ato sanksione nuk i nuk i respekton vetë Bashkimi Evropian. Qartë. Për shkak se ata vazhdojnë ende sot e kësaj dite të blejnë gaz dhe naftë prej Rusie. Mirëpo nuk e blejnë drejtpërdrejt, për shembull naftën, Rusia ja shet Indisë, ata e blejnë prej Indie. Po, po, Nëse i shikon shtetet përreth, për shembull do ta marrim shtetin e Kirgistanit. Po. Gjermania e ka rritur eksportin në Kirgistan për 4000%. Tani kjo është një nonsens i vërtet çka ndodhi apo ka një bum ekonomik në Kirgistan. Po në fakt e gjitha kjo është një mashtrim, për shkak se mallrat shkojnë drejtpërdrejt në Rusi, mirëpo ato e bëjnë në letër, fjala se e dërgojnë në Kirgistan, dhe mandej fjala se prej Kirgistani mallrat hyjnë në Rusi. Mirëpo ne e dim që çka e ndjekim në terren situatën që prej Turqie kamionët shkojnë me mallra në Gjeorgji, prej Gjeorgji hyjnë në Rusi, pra Gjermania nuk e ka ndërprerë tregtinë me Rusinë, sidomos për pjesët e veturave dhe për pjesët e makinerive të ndryshme. Dhe për sado që të thuajnë ata që ne kemi sanksione ekonomike, nuk duhet të merren ser seriozisht. Tani kush është më i dështuar në këtë situatë? Ne e dim që Unioni Evropian, sidomos Gjermania dhe shtetet të tjera, Po. kanë një recesion ekonomik, përderisa Rusia ka ngritje ekonomike të paktën 4 deri 5%, dhe kjo dëshmon se kush është dëmtuar nga këto sanksione. Ne e dim që Gjermania njëherë u dëmtua ekonomia e tyre për shkak të pandemisë, u mbyllën të gjithë shërbimet dhe fabrikat, mandej filloi lufta në Ukrainë, e dëm, u dëmtua nga lufta për shkak se morën të paktën 1 milion refugjatë, të cilëve iu dhanë kushte të mira, dhe më drastike, dramatike për gjermanët ishte shpërthimi i gazsjellësit Nord Stream, Nord Stream, po. ku e mishin gazin të lirë prej Ukrajine, ashtu që si pasojë e këtyre fakteve që i përmenda, Gjermania sot është një krizë ekonomike, po jo vetëm krizë ekonomike, edhe krizë politike, për shkak se kemi të djathtën ekstreme, si e quajnë ato Alternative für Deutschland, është partia numër 1 sot më e fuqishme në Gjermani, mbas anketave ndonjëherë del e para, ndonjëherë e dyta, po ka ndryshuar e gjithë politika e Gjermanisë si pasojë e kësaj lufte. Unë e shoh që ke shumë qejf të flasësh për Gjermaninë dhe kjo në fakt tregon që Gjermania është duke u rikthyer. Pra, është një fakt ky ndryshimi i politikës dhe rritja e buxhetit ushtarak dhe asaj se çfarë ndodh në politikën në Gjermani, po unë dua të qëndroj dhe pak në Amerikë dhe pastaj do shkojmë në Gjermani. Ti pak më parë the që tregtia me Rusinë nuk është ndërprer as nga vendet e Evropës, bëhet në mënyrë të tërthort prej vendeve të treta. Është një personazh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e kemi pas edhe këtu në Ballkan, i cili e besonte që tregtia mund të sjellë paqen mes vendeve, pra shkëmbimet dhe marrëdhëniet, transaksionet tregtare, dhe është pikërisht Richard Grenell, i cili është përfolur ditët e fundit edhe në Kosovë, por edhe në lidhje me Departamentin Amerikan të Shtetit atje ku tashmë ai thuhet se përbën një rrezik për sigurinë kombëtare me veprimet e fundit në lidhje me Venezuelën. Çfarë është e gjithë kjo histori me këtë personazh që duket sikur është zgjuar nga gjumi tani, po në vendin e gabuar ama? Tani përsëri lidhem me Gjermaninë për shkak se me të ardhur presidenti Trump në pushtet, Grenellin e emëroi ambasador të Gjermanisë. Tani çka do që ndodh në Gjermani, unë i ndjeki për shkak se një pjesë të doktoraturës e kam në Humboldt University në Berlin.